Goni o djemë të mi, duhet me mshelë që të problem sa ma shpejt që kemi djemë të Hasanit. Që që të imë në me mshelë o bëbë këtë problem, kur ata dole në mrehen pa kur gjo? Po kur që hajë nuk shohën për birë, edhe nëse dilni e rejni me djemë të Hasanit. O bëbë, a shohë hajë, a nuk shohë, unë e kam e dole me nëzirë hokin tem. O birë, po mos e gotë bre njëherë, se dhe hokër këna me nëzirë. Po me dole më rej me ta, nuk bon. Duhet mja fola ato që t'kan rej. Ja ty be bob, sa në versjan t'u t'morë? Kënej në i thu, këna me nëzirë hokën, kënej në i thu mja fol, unë e sa në versjan t'u t'morë? Po ka dalë bre Allah, mos e gotë, se boba i ka menu magacën e ti këtë punë. O birë, nga kënej, këna mja folë këtë farë nga trejse, e me hiqë këtë belopi shpije. A ma vesh një dije, hako mbaj mirë është, veç me punë me dije. A mërë birë, dija vret ma shumë se plumi. Valoj bre bobë, bëllë me venë këfullë, se na mune edhe mu shumë më i rej, po dhimë kanë mi kalu një ditë, e nëse punoj në ecën për para, ose me rej për ditë hasmin. Jini ka falje me mamu shkrytë, po bëdi hova e kini, se pa dollë e menzër hakin, nuk e lanë. Po Fatmir, jali jemi nuk i me kanë nëse del e rej është me djemë të Hasanit. Une, ko me ja falë, djemë ka nga bu, që dy herë ma li që u kanë që ka që Hasani për me ja falë. Dhe njerë për dhe të ju përgjish në qysh dani. Une, ko me falë me ma li qinë, edhe kena me ja falë. E ti shkel ma fjallën teme. U kryo bom, pelojnë antonën, vesh dije si e tu i gabu. Se kanë medole me thonë, janë ka dzut ligë, e s'kanë posë qorë pa na folë. He, mërë birë, a me fjallë të halë këtë më lotë asha, me janë nisë, e më mordë me fjallë të halë këtë që thaje, që tha kë, kur punë do kryhen. A ma vesh një dije, që atëherë kur nuk folë kërkosh për ty, që atëherë i ki punë të maske ishti. E pëse përdu kështë dhe bobë? O birë, kur t'i kish pun të mirë, e t'bo është dikushë, tjertë t'a kanë lakmin, e kanë me full keshë për ty. Rabre djemë të mi, që do një me në tranu, me më qitë në malë, me këtë nga të resa, këtë vjonë që pëjmo një përdit. A i, Bob, vetë në nëzën ata mas pare, në nuk e në fajë, ta shkush që e në kom, nësë mundu milon me në hypë në qafë neve. Po ku bre patë njëri ajdarit e në muckën, i pare. Pa i se në muckën kanë, e njëhë mirë. Vëta mre, Bob, vetë në nëzën, se asë në nuk ishëm rrëk me ta. Shuj, shujte, jë në gjahë juve bëllë me. Jo, keni marak veç fjallë e me le me prunë shpejt. E fatë mirë, kur janë? Po, po, krejt ka tuni për ty janë të mirë, veç na jenë këshi. Sori na rrë, kena po fjallë me dikën, këj gjithë ka thonë, jo keni keqë, ka tuni mirë e ka. Ma mërë bobë se dhe nasë kemë keqë gjithë? O, djemë, leni këto fjallë, e më zbëni fjallë, se kërkush nuk ka po hajë pe fjallëve. Por rëkën e punën e grani punës. Psa pak jem të punu na? O birë, gjithë herë ka dëbi pej punës. Kush nuk ka dëm pej punës kur? Po pej fjolme e pej nga të resa u keni me pos dëm gjithë mund. Bob, a thu, a dëmë na folë bëtë sa e darë që të për punë na e je? E bre birë. Apo e shëni sa nga të rejsin për bani. Dy herë e këmë që ma liqin, të hajdoni. Po, djemë të ti nuk po pranojmë. A ne ashtë ka nga petë ma liqin? Jo, dhe. Ma liqin tha, ma nuk shkej për këtë punë. Gjoj e këmë dush tjetër që. O, Bob, hesh për mosë mërë me këtë farë punë? Doshtë mu marullet marullet, mos doshtë që e ku ko bele. Shlirë le të vjenë, i qiroj besopet qysh ko qefaj vetë.
Më se lutë më shumë, o baba jem. A, bre mirë. Që vëdënim më pru dekën para voktit. Se nuk i dini ju këto punë. Se beleja veç shërë e takseron bjenë. E jo kur që tjetër. Bob, më së koma mirë, mi thonë bacit që zemë. Se da ti ka gjafajt e shkëm të punë për dyre. Që vesa mire kje djallë. Nuk më ka shku menja me shku të qazimi, po përshkoj me njëherë tash. E për i thamë, letë ne kryjnë këtë punë me hajdarin. A të vjedhën me ty? Qëry që apë në aftët bëtë që zemë? Jo, ja, shkoj vetën. E te ma mire e këto, e ruje këtë blonë tanë, se më shpë bëvë fjallë me në kanë tjetër. Ha, ane bo. Ane bo, ane. Sa të kryja që kjo punë me hajdarin, se tani me juve i kam dëllofe tjera. Ani, unë e përqona, përshkaj të qazimi e kur t'i krymë qëtë punë me hajdarin tani me juve i kam dëllofe tjera. Ani bo, ani, hajtë, rruga morë. Hajtë, se shku. Ani bo, ani bo, qëke. Po ku i ka që babën mëre? Vallohë. Po më doke t'i e ka tutë është pak? Jo bre vlovë nuk për tutë në për ma mirë në më shirë të sene. Se anë o gëtën pak. Qyre, këtë sene i më shirë veç pushka. Vallohë, lejtë të sene pushka që pushka beloja. A një të bobe që tha. Veç të kry tha punën me ton, tha kam punën me juve. Ma mirë në me kry për më shirë këtë punë, se me shtit e loshe bobe. Ka herë po menoj, shqyqër që më keni mu, se pe katoni ju këshin qitë. Nuk shko në loje me njerëz e me të mirë, në qatë hypin. Ko qëtë mërbur, këshire vlonë tanë pak, mos e nga bobën se boba u lëdhë. Nash apo menën, mos me nalo probleme. Po nash pojnë probleme, pa na mu zdikush kërkanë që janë të mu, co vlo? O vlo na kemë faj vetë, se të këna halit. Po ma mirë është me ngu bobën, se kur kecë në kara. Ane, që flukë i bobën, s'pro e ngëti. Ngëti, po sot më keni mu, kur s'ka me kudzu mi mu, s'kur, sot e 500 vjetë. Ani vlo, ani, veç mi nuk e ki. Unë jam burë. Po, qazim, qazim au. Po, hajda asan. Po, i jasin je. Je që shi, a je mirë. Je një mishë, ma shimë. Qa jeti, si je? Po, mirë, nam. Shë, shë, jeni mirë. Erdha për një farë punë, qazim. Po, hajda asan i mrena se nuk bot lafit e dyrtë. Mrena nuk kam kohë me inë. Po, për më ullë dikun jashtë, po ullëm. Se fjollë në kom, nuk kanë edhe rakë betë. Ali Hasan, ullu pra që ti të pëndë. Hajde. Qazim, erdha me të shuë deri të hajdari. Po që ka bova kjo Hasan? Nështë a keni, nështë a s'keni. Djemë të mi kanë bon fjollë me djemë të hajdarit. E që besa jena me të shumë kesh po pajtu, e jela me të shuë dhe ty me shku në herë dhe herë të hajdarit, me i kërku folje për këtë kavahat që nga u kabë. Bo dëranë po më vjenë me shku të hajdarit për kërfar pune. Qazim, nuk kam ku shkoj tjetër. E kom pas mali që në dy herë e kom qu. Edhe e ka këthy, nuk ka dosh më pajtu, erdha dhe të ti, me shku bre burë, në mojsh me na pajtu, mirë më së mojsh. Shko e bënë e lafë, këtë punë me hajdore. Mëse nuk ka mujtë madhi që më pajtu, nuk më jasone. Ti me shku edhe njëherë,
se ma bën një njërë të mon dhe me shku të hajdari. Me e provu, edhe thumi brëbur, Hasani po ka qef më pajtu, edhe me të përgjet që shdushti. Bëllë e të mështuve, po hatërët, pashku nuk e lanë. Që ta sitë për cilë ty, e drejt të hajdari dhe me shku. Hani bëbë shajtë, njëra të rritë, e ta di për njërë shumë, me ne kryu këtë punë. Po në shtapet nuk ja fol hajdari. Po anë jo që zemë, ti kryje punën, që për të thamë, e më varet për atina, ajnë e të bënë që ka dërnë, e izën. Izë bacë. Unë e po që anë. O bjerë, ke Hasani dhe rejtë e lanë. E që do është një kocë e Hasani, po? Djem të ti kështë po fjallë me djem të hajdarit. E që do është prej teja e, po? O bjerë, fa me shkudet e hajdarit e me falë qatë nga tresë. Po, pse nuk po kukush, a veç ti në shkua? Malici në këtë dy herë, por Malici nuk është kry punë e erë dhe rejtë e ure. A i mërbo, po, ku se kam fol për Malicin, për ty se a fol në heqë. Po, leje më së mërëm të punë e më të shka heqë. Edhe ne thashe bjerë, ku se fol për Malicin, asë për mu se fol. Po, ta shumë bërë në amanegji, e zban pashku me akry këtë punë. Ane, ane, bo, për shka ti, veç dhije që veç mas punëm të huja për manë. Po, bjerë, të punë më në ndodhë dhe dhe neve në esra. Mu në pas dhe vëjë edhe në për Hasanin, edhe për Hajdarin. Vëllë mërë bobë, une qëtë vjetë i bëna, e kur belem shpis pruna. O birë, unë dhe me shohë kësa heri, e të reka shpia më s'pavjen e kush. Ane, ane bobë, unë s'tu ka shpia jam, e s'kam bashkaj. E që ashtu i gjallë jam, ditën e mirë. Ku e gjithë Hasani më orë bashkë të une, për këtë punë. Më kosi e falë, e kështë falë për Malicin. Se këta djemë të Hasani të heqë të rasë shumë kjo. Hajdar! Hajdar! O, hajde që zëmë! A i e që zëmë? Që zëmë, a i e mirë? Mirë, si jetë? Mirë, mirë, po, hajde përbur hina mrena. Nuk kam kohë me zgatë muhabet, vëqët dhe ty fjallë, që hurë të ashtë me ty. Muhabetit të dyrë nuk bëhet, po hajde hina mrena, e pim kaj kafe, të është i sot kishko rrim. Ani pra, pa hina mrena? Hajde, qazë. Thank you.
Hajdar, se herë nuk e jodha për qef, edhe po dhe nuk ka orët me orët. Po pse që pas ka bova ki mërë burë? Më ka rënë dherë hasone, për qatë problem që kështë posën djemët e ti me djarë të unën. Po, për këtë farë problemi, dy herë koma liqi. E këna këty me durëthatë. Nuk përnejshën djemët me e folë. Jënë dollë e më kanë rejë pa korë që heqë atë mirën. Ma boni hasone, që s'ka me dohtë kje punë më kurë, edhe përgjish gjatë qështë të ushte. Po të njëtë atë fjalli ka thoma liqë që ke e lajtë dy herë. Më boni bështi, bërë delit e ti e me krya manetin. Ti bërë mirë dhe po që ardhë. E që e fjallë hasone? Fjallë hajdarë se të pa qënë guë. Shko, e thoi hasonit, ka thoma hajdarit, po ta falin këtë nga trejsë. Po me një kushtë, se djemët e ti mos më hinda për orat mijat pa nevojë, edhe djemët e tina mos më ju falin ma djemët e të mi. A jetu ja falin, a jetu i lecit se përmdo këtë i përzim kjo për ma veti. Po me ja falin, po. Po nuk po du me lo djemët e ti mu përzim e djemët mi. E me pas probleme ma vanë. Me zveti, letë rinë sa ma largë, ma mirë është. Nuk janë hishtë të rahashmë djemë dhe ti. E di shka me të vetën, a jenë pajtu edhe djemë të tu me aforën. O qa zemë, unë me djemë të mi e kom kryke të farma beti. E ty po tjetë, vesh me apërcijet që të fjallë Hasanin. Unë përshkesh është të Hasanin, edhe kom e përcijet krejt të fjallë që apëthuti. Ti bësh hajra burë, halin nërë për teje. Ta në këto fjallë që është i thash, thëja Hasanit. Izër hajtar se une eca. Izë pas për me e për i zotit. O, Bob, e përsa ke patë qa zemë? O, vrëbi e kërshu Hasani për qëtë problem që e kanë pasë djemë të ti me Fatmirin. E qa dhe me bo, atë në një afolla? Allo, e vrëbi, mali që ke dy herë e i tham ju, po në vendu se me afollë. I qua fjallë për qazimin, i thash se po të afolli këtë farë nga të rejse. A e din vlaznia që e ke folë? Jo, vlasnija nuk e din, me që kom po me dije si do t'mja falë. Shalë ta shpajtojnë edhe vlasnija që e mi falë. Po nuk po bo në ryshë brevi, o da shpja falë. Nuk fiteshëm se me kisë farbune. Të i menu, thash, nëse dolin djem, e rejën a pep me djem të Hasanit, bo atë puno e veç ma keqë. Vëlloj, bo që ashtu është, me mujtë mikë problemeve s'ka një. Do të me afru djemë rëbi e mi folë satë mojë e mi smilon me bo probleme me kërkon. E mi ështim në kry veç në menë në punës. Fatmirë e Bob, kur plan të punu? Edhe kur se besaj që kanë gucë këtë djemë pas të Hasan? Valoj me cika jeme, qashtu është që është pëthoti. Ata e kanë gucë Fatmirën. Për qëtaj që u a fjolë Hasanit, se djemë të ti nuk bon me hina për orë ato në papas me vujë. E me mujtë me nejtë gati, Fatmirët e Agimit e me smilon më shëqnu shumë ta. Nuk ka hajrë për tyne, veç probleme e të loshën anëzirën. O, Bob,
Te e mas mjësit që shaban. A i po agent? Agimi është halen shkull e Fatimi është kajnara. I shala Agimi e kryin shkullën e jashe hojrin. Të në ditën vorin të mësu, kanë herë dhe natën vorin dhe rivojn. Fatmiri e la shkollën shumë herët, të nga mas punëve. E Agimi për kryt qysh është mas mirë. U bo mirë që ja falë hajdari këtë nga tre sasonit, se iskun besu që ja falë, edhe për shkaj drejt, për i kalëzaj asonit. O, se din burë! Ha, punë tërë të kovlati! Dhe ma, shumë këshirë. Këtë vëllohë se sa dhe punën të hesh. Të dhe me mos e jërë dhe qëtë. Me të vejtë. Që ta merë venja mëre. A o shku po si që azim të bëtë si hajdar? Haj. Lepre mos të interesen a o shku a ju. Dhe vëllohë mos të interesen. Të ma mirë me pas shkuaj. E me na folë këtë për punë. Më kry me qikash. Po më duket edhe ti e ka tu të shpedjen dhe tyne. Po dije, sa të kishit vlo, kur s'ka me kudzu me të prek me dërë? Jo me vlo me kudzu me të utna. Po edhe dit, fat mirë, pa kujgjoj e kome. Që? A dhe ti janizë si boba tasha? Jo me vlo me kudzu me si boba, po sa më pak probleme, është qash ma mirë për neve. Qërë që po të thamë, unë e ka një pori nuk e nguci. E kuj udhën s'kam jalshu. No, ma mi nuk ka një herë një lëshu udhën, se s'ko sen haj për të kisës. Valoj, ti si mës me ka vla me mua. Shë udhën ati. Nuk shkë jetë aty janë shumë këtë udhën njerëzve. Qaj që thonë më vlogështë, po nuk është edhe kush del në udhën e po s'punë në ty, e veç më rrugë me njerëz. Po hadë të punojnë edhe të rrugë të shruë, ki duke të ka me duke të shruë. Bërë qasë të lidhë ma një herë dhe... S'kam tuja, ma. S'ki tuja? Ani s'ka një tja bobës, hajtë. Kërë vete ku i kalëm. Po, bob! Hajtë, hajtë me të presë qëtëre. Bob! E jam që do më pranua dhe të vlo. S'po kryhet. Asë që pojnen, asë që basen. Veç të këshy me bo probleme dhe njëz. Më rrëgë, që. Një të rrëgë tolla, që s'mi ba me kryhë. Dhe në të bëtit atjes, ku me dit ta një boba se nina. Me më zesprat me ik. Ose për hegove t'i bëjtham se t'u ja kam bëllë qëtë. Aj, dhella t'je dhërte ato bëllë t'o në ditën, si jo në t'i fajnë me dhe. Thank you.
O lodhe, o vlo. Ju fort a mujtë ti? Se bre vlo ka dal? Që shka luve në shkull? Alloj mirë bre vlo, mirë. Pa jetë të mësua veç për shken? Alloj bre vlo, jem të mësu sa për muj. Kor nuk për në ullëna. E mërë vlo. Për mu, si patëm kushtet me vazhdu shkullin. Dhe shqyqyr, për ty janë mundësit. E mësë, mos jadoj mësimit, sa të mëjsh. Po më dhimjesh bre. Se kur për jemë në shkull, ty pa të bëjmë për nuk të veç vetë. Mu puna kur gjo nuk më banë. Unë e ma shumë nuk përdu, veç me vazhdu të shkullin, e me mësu sa të mundësh. Po ta jap fjallin, që ka me mësu sa të mëj, e kur s'kam ju do, e ka me të bo krenore edhe ty edhe babin. Se kur nuk të harroj këtanë që jetu punu në ora këtë veç vetën, veç për më shkollu mu. E nuk e di që është ta këthej këtanë. E di që që këthej ti të mirën, vlot. Vesh të imësu e të e kry shkullën. Tjetër sa më vlot ma shumë pejtejën nuk dënë. Shqyër që ja ka marë vlot i vlot si ti. Hajde shkujmë që shkujmë. Hajde. Hasan! Hasan! O, hajde sa zem. A mujte. Erdha ka dalë. Jesh në shasë. Këtë shjetë si. Se, qka je? Po pa në mirë. A këtë hajdoni? Po pe hajdoni të erdha bashkë që tash. E, hajde po him brana, pra po imla. Po që zim, pa mujte me hajdarin më morë vesh në i tru, a mujte me eshtime në folë këtë ka bëhat. Hajdarin tha, qërë fjallë Hasanit, falë këtë ke farpune. E ki për me këtë muhabet, se hes jam të besu. Po, po, bashkë që ashtu më tha. Mirë kë ka bo, se nuk kesh të besu se dyherë kom Aliqi e më ka këty. Nuk më ishin me ronë gujnë me djem, edhe s'mojti me bërë kur gjahë. Vele më tha Aliqi, ma nuk shpejnë. Edhe ma herë ta kësë falë hajdore, pa djem të ti nuk kanë dorsh me ta falë. E tash, a ishë morë vesh me djem, hajdoni. Më tha se me djem e kry këtë farë muhabeti. Po, ta mërmenja mësë në bujnë problem djem të ti në tash. Mësë ki marë kua asalë, sa e dore kry këtë punë me djemë të vetë, vese e njëmë tha. E qka tha? Folë, që a zimë? Djemë të tu, mësë me folë me djemë tina dhe mësë mirane për ora në tukë tina. Apo dhe i kamë në folë, apo dhe i kamë në leqitë, hajdoj. Mu leqitë ju, po nuk po dolu më përzit djemë të ti me djemë tu. Që me i këtë në të lashtë, këtë në probleme, mire ka hajdari. Mësë me fërë njerë me zvehti, dhere sa të harronë të probleme. Po, që a zemë, po, na jemi këllëshimëre, jemi tafërë, e qësh mësë me i lonë djemë, mësë me fërë, edhe mësë me i lonë në për të njënë në tjetëri. Unë e qëka që e pata, më më dhajzë o asanë. Jo, që a zemë. Që, mirë ty të rritë nera për këtë punë që ke kry, edhe hajdorit ju rritë nera e kuftë faqe bordë, bëfë shajë që a zinë, e isë pashë për isë. Sori gjente, më të vijë. Ja fa, o zotë i mene në hajët, vesh me përna. A vlëta të jem të vijë? Jo, jo, babë, se në lëhë, për t'ja u lëhë dhe e mira. Pa qysh me s'me ka baba mirë, ko t'i shë juve kështu, t'o që mirë me zveti.
Nuk dën baba ma mirë për juve. Qysh mos me që mirë me këtë vëllahun tem. Që këtë punë t'i bavet, edhe thot vesh mësë ti se mësë majtë të menë ka puna, heq. Isha Allah që shtu jesh e baba gjithë. Të që mirë me zveti. Qa banë si baba, kena e kush? Po bre birë, kjo që azimi pak ma heret. Po që da ishte? Po hajte bre birë, hinë mrena, e të na foljëm. Hajde po. Hajde. Se ke bat së qazime, Bob? Po, kështu Hasani Brebir me lidhë krytë i qyrë kësaj pone. Po, e ka të zëvë se s'kem që në lidhë krytë kësaj pone. O, djenë dhe mi. Baba nuk po dënë mjë po juve të morë në këto probleme me punë që një ka kanë hije juve. Unë e akëm lidhë krytë kësaj pone. Qova fjallë për qazimin e ja falja. Bob, ka ke gullë pak. A bre birë, kër ju poshë sët të orë bashkë, zemë në malë më po. Njënë për shkollë dhe tjetër për punë. E thash, nuk kanë vend problemet e ta. Po ja falë me një kushtë. Për hajnë a kërë bo, për shfar kushtë është. I thash se, djemë të ti, nuk bërë me hinë për orë atë në panelujë. Edhe me nejtë sa ma lang juve. Allah, i bërë me vend paska fërë. Vlo, ata mu kanë rëj. Boba e ka folë, ti po thu me venja këtë bo. Vlo, boba di kitë mu ma mirë se na. Boba e pas ka folë, e neve nuk nga ta kanë më mja prish fjollin bobës. O, djoli em, ata e kanë rëj vetën. E ju veç vazhdojni që shto me shkollë me punë. E ma vatë këmi jo në menë që të fjollë që pjo thetë boba sëtë. Boba në deri sëtë sëtë nga prish kur, po aso hirë se nga ta prish. A bre birë, nuk ka gjohë më mirë se me t'i qusë zoti djemë të halalë. Ju posë baba, zemën më knashtë, ymën për më rritni. Hajde me rrugë. Po që ka bërë në mirë? Po dhe me rrugë, që të punë, ka shpija e kryta. E ula pak me pushu. A ke kosha, thire, kosha? Një vëlla bërë, ke kërske. Po që ka bërë në ti, a mujtë mi bajtova ta? Po më rrugë, i bajtova. Qysh bërë, që ka shpija i bajtova? Po hajdore isho ga që me ja falë, po me qitën të farkushtësh. Po që farkushtësh e po? Që me smejro, djemë të asonën të parora ti, e më sërfën me djemë tina. Ty me më po, ka që e meqëm është basi hajdore. Njerë ka tjerë këtë farpune, ka që mirë e ta njerë ka qitë kushtët. Po ka bo mirë, bo që e falë bajtu, e mo nuk i nevuj me mo mas tyne. Njerë e dhe me bo mirë, se me dhjetë që shikë të jetë. Allah bom të shtë nështë. O, djemë të minë, ke qazimi ma herën këto. E qatë lavat si qazim? Apo dhe i kemë na folë për që hajdara je? Po, po, tha hajdari jo ka folë. Ka bom mirë? O, e ty be, kumë ditë që kome na folë. Trosë mërët e qatë i më sëvënë. Se krejt fojët jenë tunga, edhe për ty ju bërë kja farpune. Na e kështë falë, po me një kushtë. Ty që me kushtë? Për që farë kushtë e bërë, që a thonë tash? E qa, tha, ma më smejro orët hajdarit pa nevoj,
edhe me djemë të hajdarit më smerpun. Valoj e kum dit këto hen. Qysh me vloj ke dit? E kum dit saj na ka fol që më smiro anej se tutët që pjarrejmë djemë të ti japet. Kështu që ka thonë më smiro anej për ora ti edhe më smerpun me djemë të ti. Tutët bre për meje që i rej i ata. A bre bir, me kom me shku menja për morë, qysh të shkën për mrapsht. Ta kish po hojnë shumë kush, po edhe shpia jun. O bo, une po kalzoj veç qysh o puna, san tjetër? Shumë i malë dirë. Po këto anë ka po hajdori, vetëm me ju ikë problemeve, mos më taku jun me zveti, se nuk e ka po për burë të linkë, po duhet me amorë që është burë fort, dhe për burë të fort e ka po. Valo e bo, mirë e ki, po këti fali va dihova, po shqyre kërë ka pasë pëshirë të kepun, në pas ka fol, e isho Allah mos në dyrë. O bo, valoj, edhe kjo ka këtu të cidjen të ajtarit, e kur të do të rejë edhe këto që është sikur ata, që a keni për mutu të ma fali, s'ma fali. O bo, tu i qunë njerës e tu i furë që shtët, po më duket, ke njës me tutë dhe ke djallin tanë pak. Mosu tëtë një vlo, kush nga delë për pora e ki vlo në këtë? Ane vlo, ane, veç i shovla nuk zatejt është mund ta, e nuk ban fjolla petë. Jo, jo, në fjollin e bobe se moj, unë ka homës mi ngus nuk i nguci, që besa dhe nëse ishën në rrugë, ka me këthi uvën, veç mos mi pru belon shpe. A mo, kush t'jo hybë në qovë? Bon. Ane vlo, ane, se kush nga hybë në qovë nga ty të thirëm, heç mos e voj gojle. Vesh më zbanë e sen pa e dit në dy. A që ashtu e po? Unë po thamë, trësni, rëni mirë, punëni, kap në punën që shpëpundojnë djemë të hajdore të djemë të hongë. Jo që shë keni kapju në këtë farë, si kletë se nuk në delë mirë. E lëpë një dikur këtë ditë. Pa shkoj ma shpejt e shpia e ti një mëjnë a i sanë lot, so më të dhajtu punu, ja ora, ja mal, kur pa unë all, veç për më shkollu mu. Pa i ke po vlasnin e to heq e bi. Pa të mire, Bob, erdhe rata i lepë të shkëja 5 nora, e Agimi halesu këtë për shkullë. I shala, brebi, Agimi për kryin shkullën, e po hinë pun dikon. E nashta janë gjithë dorën Fatmirit pak, se Fatmiri maraj, shumë përponon. Po dhe një vetë e ka e kryjtë shkullën. Po halë, brebi, se një vetë shkon shpet, po veç i shala këta e qojnë mirë që shtë me zveti. Një shala, Bob. Hajde bira, mujta vlodha. Qa po po ka dalë? Po jo, alo. Jo, jo. Po që shkallove në shkollë, bira? Mirë, po po, mirë. Ko vlodhë? Allah i vlodhë, bira, u shku në orë që ti të i ponu është. E, mirë, se po shkaj dhe në pini mojë, po që sa të më njësën që? Po rrë, bira, se visa erë dhe po shë pak, i qëta është vakti silës është. Vjene dhe Fatmirë në shpe, hani silë e shkoni bashkë punani. Allah i bob, kur pëdi që të punu vetë në orë, s'po më rrit bre këtë vallaj. Pa ne bre bir qysh dush po po më imesh. E ma mirë pa shkaj pini maj, qatë u pak, qatë u imi qenë njësë. Ani bre bir, ani. E që nuk pat kush që nalë këtë djallë. Më dhem që shkaj pe u dhe drejt në ora. Po nuk mu të menaj të bob, kur e dhe që është Fatmirë hale në ora. Vallaj bre bi, bal më dhem që shkaj. Veq edhe zemra më knaqë. Kur pe di që nuk e le Fatmirën vetën me punu, e me shku kjo veç shkull e me s'me prejk pun me dorë. A veç një dije se nuk ka gjahë ma mirë se korë me s'me pas ili me zlaznive.
O, po dita mirë, sot me të shtre, o, pasha, zote, ku, vlo, la, me isha qusët. Malat jam qusët se që ku më ro, ha. Që e dita, vlo, po tom dita që të shtre, thim, s'ke da li vrit. Në vend që më që me dollë me kry në i pun, me punu në i sen në bërtunit. Por, zote, po të një mbol, vashuj, kej pun t'i kina kry, që këna me pun? Qërë me vlo, kej pun t'i kina kry? Lugë e kem pun t'i këtë shtrehesh. A në mëre që u punë atë ti? Që u? Qa po më pretë mu? Jo ty be vlo vetë s'po që më nasë në tonë s'pja baj, po... Ej... Edhe që shtë shtrehet... Ka vlo? Po jam... Që dhe me plasë në drejqin. Jam të dishka, bima prej që i be milëm... Hajtë se vlo ki, rrën gati pak. Që ta është vje boba, e t'ka dzejti që shtë milëm. Boba... Hajtë se shtë ashtë... Jo i shamë në zëmë. Vlo Pre me e kam, duhet me punu. O, me punu, po, pa s'kem qka. O, e nauti po vjen. Pe kuj mërë e nauti? Pe kuj shive. Hajt, mërë se mërë e nauti. Shive, fat mi e shpëllujn. O, ty besa ta sens, bo, qa kanë ma shumë zën ata? Lëp ata, lëp na. Dhe ata, dhe na. Ora ata, ora na. A ka mirë ka lama qëta? Po dhe na pra kina mirë. Qka me po tjetër? Do të me nejtë gollë t'i kalla më që t'a vlo. Hajt që i ke gollë. E jemi që me mjëllë që t'i hajt. I ke gollë t'i bobe s'krejt. Vesh pun, pun, pun. O, po shë pak, o, pur, se ketë këna me lojt dit. Ane vlo, ane vë dije se mjë nuk e kem. Ta unë ditë edhe rotë që shtë nuk bëve nejtë. E dijun e, e dijun për të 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 Bërë se s'ka vishë. Bërë boba një oko. Ani bërë e pëtë se rrët për rrën atë. Jepja bobe s'ta shë. Që boba e poja stokit. Bobë ka ki. Mës ki me maru në i marins, në i kënë një lutë kuj me na falë misën. Qyshtë në vjen morë me nejtë. Brenë, rrët. Delë këta djemës, më të mire në ku. Për i shenë i djemë të hajdari që shë përpënuj. Valo e bobe shte fjallë kështë e afon valarë. Për asun për dëve dhibili. Fatmiri hajdarit vetëm. Po punën ma shumë se ju dytë. E kjam njëm të uke në krejtë. Ka gjithë dretë, falamëqë, grunë, deli shetë në bazarë, e bje paret në shpi. E ja që hajrë në shpija vetë edhe kojshia. E ju veç shtrenë këtu mrena. Valoj e bobë, qaj Fatmiri punën në shpit vetë si me karë gëtë. Aja gjimi, sa nësë po bajke? I shku që te kishë po kry shkullë. Po që partë kry një shkullë, me veç u shku sa menaj që të mësve punu. Valoj mirë e kjo vlo, se agimi, dikur ka fu një ditë e shkëndora, kështë e për një me Fatmiri që aty. E Fatmiri shkrejt për në tonë ditën, plus me porët Fatmirit, agimi shkë kështë e për kërë shkëllën. E në ko që i një me? Për i kom thonë bronë bobës, agimi shkën që atë farë shkëllë, vesa me ikë për punë. Kur gjë ma shumë, së mërë që kërë shkëllaj, krytë të shkëllës nuk e ko, o bobë. E pse, që ko të keqe? Aj, me porën të Fatmirit me shumë shumë. Po dhe lumi Fatmirit që i ka me allo, e mu shkëllua mi. Po ju veç bënë si djemë të hajdarit, nuk përdu ma shumë. Se e bo, që pas ka ta ma shumë se na? Po qysh që ka ma shumë se jo. Fatmirit kur nuk nore të punu. Edhe agimi për krynë shkullën. E ku ka ma mirë. E ju dy veç ratë këtu rëni, shtyhni me njëni tjetë. O bo, edhe na bëllë kina punu, edhe na do të me pushu ka jere? Po që falë punu në brevi, gjysën në tukë e zbatallë dhe këni lëmë. O bo, valë më na delë që ke tukë që a këna mirë, e pas mirë krejtë se në këshu nejtë goti. Po, ma mirë po me pas punu, krejtë, edhe me gjithë ma shumë drejtë, edhe kishit qit, edhe u kish me jetë rezerva për vetjat. Allo e bobë, mirë e ki për mu e vlovit sëshin për në demë, fërët, që e kjo ton ditë në rotë të, pak parë ti, i thashtë që u dojnë për një nëjsen, për të di këna kry punë, s'ka punë për neve. Që? O bobë, nuk ko qashtu, se në lakë mëva me shku me livru që atë arën me gotë, po ljëve dhe kalje, për ditë livrë, boj rama, boj dru, E laj ko shpirë të bobë, e laj do të me pëshuna e, na dhe i në lëvë. Ski faj vlo, po do të me pënu, ski më qore.
Se vre vlo, prej shkullë mu që marrë drejt nara. Nuk përshesh edhe pak të shpia. Më do ka që mu ha shpia. Kër e disha që ti e të punu këtë nara, e unë me nejtë shpia tje. Po vak t'i bukës tash, veç një lullë t'i venë. A marrë vlo, kër pe jam shkullë, nuk po kam qysh me ti mu. Se kër t'jam të shpia, kur nuk e leon parë me ta gjitë dhurën në diska këtu. Ti du t'me nejtë shpia dhe me mësu. Mësaj bre vlova natën. Hajde ikëtë. A nime sa aki me hajtarit ishë po mësës? Bëllë mirë kë ka bo. Po valoj pe te e po një që ta shë, që ase? E këk në kërit me hajtarit që si më shku mja bo për hajt, që ju ka bo djali mësës. Po ko mirë me shku mja bo për hajt, se asë nuk je në belau, asë nuk je i leqitën. Po valo, duhet me shku, vesh po shkoj një heret e shpia, e shkoj ma vënd për një. Ja boj për hajt. Ani Asan, ditën e mirë. Haj, ditën e mirë. Djenë të basë hajdare, a i zatejtë e najdit. Qfarë fati, kur me ta zatejtës jam? Ju t'i basën. Mur jam ka tullë në mësë më mëne që jam tullë për ty në. I bëm lo për qëfar, po hajtë se i kam punë të vejtë edhe ata. Po që kanë pa më zmira o karët e ty në për dhe që ne jam të shku. Po ta punë e s'po ta. Qysh më vlo për ty? Far fati, kur s'po zëtejnë në ta? Po të mini fari në ati. Mos po mënojnë që jam ka tullë në. Po ju më vlo për hetë se o kryja far punë e bëm, mëse mëse për menë mo. Menë ja, ka s'po shike. Po lo s'di e vlo. S'ki qa me dit, hajtë se vje boba na ka zënë që ta shajtë. S'po kryhet. O, vlo. Qa po thome me bose, në përrije të mshelë të unë ditën të nëd? Heu, isa boletini vetë ka thonë. Ej, më t'i si këna rëpu që të shakia. Pa shra zëtin, edhe mund pas ka morë molle. Heu, që këpë t'i kapu për t'i rëplu i në pak. A, dhe për t'i rëplu të mtejnë. O, dhe më të mi. Hajde, vlo. Po qaj një të bomë rënëm, atë vesh të gnu, a? Jo, me dashtë me gnu për së në le. Se vetë sotha Allah, për shkemi marë që këtë lidë, e shërkin, e për gjakrisim ka i kongë. Bob, na pun t'i krytëm kretë, ti ku keve, qa bonë? I keni kry kretë, unë me keshë në katon që të pash, e ka unë këthema, unë zateta me qazimin. Qëqë, e qatë thaba si qazim? Qazimi më kam zëri. Tha, djali i hajdari, tha gimi. Ish bo mësës në katë në tonë. Jo, bre. Po, valla. Qysh mëraj mësës? E jo. Valla, e kërës kësha besu bre që bo ataj mësës katë unë? Po, valla, aj mësës edhe Fatmiri në këto në djetën nuk nëllet të punu të nditën, e të vy, e keni po, sa miri ka po senet, hajdori. Valove, s'ma ka morë menja, onë e gjithë këmë thonë, a gimi o të shku në shkull, vetë sa ose përnu me ikë punë vetara. Me më që ditë keve mu, kora si ditë të ki posh, të isha ka janë me, ka po shkujnë, qa po bojnë ata njerës. Ti dhe zdi, vlo, aso si këm zatejt, mo, që atë fatë mirë i dorë atë e reshesha. Ejo, po i nati po më vika. Vala, mu bëllë, vlo, pa qa me po? Nuk duhet me të ardhe nati. Heq, se ata po punojnë, duhet me punu vetë, e mus me i morë lakmi kërkujtë. A me bëllë, se ona punojnë bëllë?
U këmë thonë punoni, e më se nërë në lakmi kërkuj. Se une, edhe pak, du me shku me abo për hajdori që u ka bo djoli mësës. A për veni jo, me mu. Me revlonë, se une kur nuk vita e një abo për hajë. Ja ty me bo, asë në fëvi heqë. Jo për dhe sen, për e mu për vje pak e në ote, edhe për shkujmë atë për më duke përshë agimin të jam ojt naltë, kështë e onë jam bo pësës, që që o bo, o bo naube, se jam bo pësës. Zvija se. Ani, ani, reni ju mrena këtu, e me do një qysh me bo në i bëlea, se veç asoja keni zanokju, kur që djetër zdini? Alla brevirë, hitë që kam besuhet, si u bonë mësës i katunit. Alla i pre babë, me rritë atë kryësërë këtë i kofat mije, e hitë zdi që shka me mujtë me akthy këtë të mija që i ka boke për mund. Vlopë, e te jema shumë nërderë, ti të tanë atë mirat mund i kthejve, vesin ka dhëve si e bonë mësës. Alla i bre vlo, zemëm ka këtë që e bonë mësës, bita që kanë gjithë dyrë edhe fatë mirit. Hetë lëmë, loja brevirë. A pa mani me një sen një ty? Hajde fëllë për bo. Kur pa të bo fjollë me djemë dhe Hasanit e u retë. Me pas nejtë u rej me ta, kur nuk ishëm ku jenë asetë. E që beshe ju e ju pa të tarë, ka që aranë që ja folë? Pse me ja folë? Kur të shojnë atë asetë që ju shikim senet, e të morën vesh se agimi ju bonë sësë, ka me jo ardhë, ja 5 herë më rëndë, se me pas morë hakë në të vaktë. E e keqë e brevjirë, nuk qëllë hajrë. Amo një sen dine, hakëmorja me e mirë është, veç me punë e me shkodhë. Bëllaj që ashtu shbë bëllë, jena munu, mos me dorë në atë për fjores tonë. Po brevjirë, se me pa dalë për fjallës teme, e me s'pi pangu fjallën e babës, kur nuk ishi ku ishi sëtë, e që besa ves me probleme e me të lashe ishi marë. Po a këngu fjallën e babës, sëtë ju karo ma mirë, kjo mësus ti me puni këni bësë sëtët mësë mirë të nga tënë. Valoj me rëbobë, ju dy fëllë, Vish edhe në di që ka hek vlaut dhe i më ka shkëllu mu. E di unë e fërt mirë që shpënej kënë tuka, e në malë. Plus, kër vinësha për shkullë e delësha minimu në ora, më thëj kësë ti nevuj, sa në prejkë me dorë, vishmë se unë i kryp të punë. E vëlloj bëllë jam i gëzu shumë që më ka orë dita, më janë gjithë dure të sa të pak vlaut e më smilon mu me hek që shtu, që shka hek me punë tukës e tarët. E për djoni e më për shajrë. Ma këtë që zemrë më të fjollë. A ka sen më mirë se me pa dy vlasnin të qukë të mirë njënë me tjetërin. A ka sen më mirë se me s'mi harru të mirat e me kësime të mirat. Qa shtonë? Ty të lumë gurja. E kur më se lëshoni njënë i tjetërin. Jo, po, qa shtonë?